kur kemi shkuar përpara qytetarëve, kemi kërkuar votën, kemi thënë na votoni Partinë Socialiste, Edi Rama kryeministër. Dakord? Okay. Pra, dhe shqiptarët kanë votuar për këtë kontratë. Kjo është kontrata që kemi firmosur me shqiptarët. Tani, dhe kjo s'ka të bëj fare me Edi Ramën pastaj, kjo ka të bëj me shkeljen e kontratës. Pra, ne kemi marrë mandat për qeverisur me Edi Ramën kryeministër. Kështu që kjo është një gjë që ka përgjigjen brenda. Kush do ta kuptojë? Qoftë Partia Socialiste, qoftë Partia Demokratike duhet vijojnë përtej Edi Ramës, PS-ja, përtej Sali Berishës, PD. Ju shihni një pasardhës të Edi Ramës në Partinë Socialiste? Partia Socialiste ka vendosur standardin e vet. Ato s'nano humbi zgjedhjet iku. Po, Edi Rama fiton zgjedhjet, nuk sfidohet. Edi Rama fiton zgjedhjet, është detyrë. Dakor, ju shihni... Ajo partia që ti ke pas dikur, nuk dija i akoma, ajo pastaj e ka bërë lëngë të punë. Jo, jo, mi mirë, tem, flasë janë dy gjëra, dy postaza. E para është karakterit formal që nuk jeni, dhe ty tjetë e shpirtëror, se cili edhe ju që jeni qytetare e lirë, tashmë, pa angazhime politike, ditë në zirë shkoni votoni. Nuk jeni, nga personat që nuk e ushtroni forcën edhe peshën e votës. Normal, se të gjithë qytetarët. Po, mos voto më atë që ke votuar e tjera, mos... Tadi, ju shihni një pasardhës... Dëtyra ime është ju bindë që keni bërë gabim. Jo, dakord. Ju shihni një pasardhës të... Keni bërë punë të dobët, deri tani, gjithsesi, se nuk ma keni ndryshuar. Po, e nga posej si kujtojnë, se unë kam ardhë këtu t'ju bindë me një... Duhet vitë disa erë që t'ju bindë, jam i sigur që do juftoj disa erë.